Shitet apartament i bollshëm me çmim të arsyeshëm dhe tepër ekonomik. I gjithë apartamenti ka sipërfaqe totale 108 metra katror, ku 85 metra katror janë me certifikatë të rregullt pronësie dhe 33 metra katror është shtesa e gjithë pallatit, e cila ndodhet në proces legalizimi. Apartamenti ndodhet në katin e 5 të një pallati ekzistues. Çatia është totalisht e izoluar dhe shkallët janë komode në ngjitje, pasi kanë dy shesh pushimi. Ky apartament është i tipologjisë 3+1. Ka hapësira, ambiente dhe dhoma të bollshme dhe ka orientim nga juglindja. Është pjesërisht i rregulluar dhe ka nevojë për ndërhyrje të përgjithshme. Disponon gjithashtu një mobilim të thjeshtë. Shitet me super çmimin 43 milion lek të vjetra. Adresa Elbasan, rruga 28 Nëntori, pranë Sportit të Vjetër, poshtë Institutit të Higjienës.